Atëherë, unë mendoj që Klodi nuk e meriton fitoren për arsye që mos keq. Se Klodi më duket që çto mrena nuk u koni sinqert. Për Hygertën, mendoj që nuk e meriton fitoren, po më duket shumë rëndë, dhe që shumë zoj. Për arsye që Hygerta nuk e ka shfrytzu zgjuarsin ose kapacitetin e vetë, sa ka mujt me shfrytzu, që kjo mendoj që mundet edhe me të penalizu. Për Ludon, mendoj që ti nuk e meriton fitoren për arsye se nuk e ki ekspozu vetën në shumë sene, e ki rujt vetën, ki pas frikë. Unë mendoj që ti e ki pas frikën e madhe se një vetën, që shje me emocione, e ki pas frikën me tregu vetën në emocionet e tua, tu morë parasysh që ju ma keni cikë shumë shpresë se na jena një reality TV, pjesë e realitetit, janë edhe marrëdhëniet shoqënore, marrëdhëniet reale, edhe emocionet që i ka njëri mrena vetës, unë mendoj që aty ki buga bërë. Kurse lëndrimi se meriton finalen, fitoren, se du me fitu unë, no, isha bashkan gjithë arsyeja e Klodit, se mendoj që shumë shpesh e ka kompenzu atë lojen me, që shi thut, me talentin e vetë, po, me talentin e vetë, cëllin e ka vëlla, dhe nuk, po.